që bëhet ai është për arsye se po lejon Vučićin në një farë mënyrë. Pra, ne në se Vučići ka mundë mos i lejojë ashtu. Shoqë, verimi Vučići ka mundë të organizojë barikada, ka mundë të organizojë protesta, nuk edhe jo, po pse po po s'ka mundë po pse ti bën po sa herë ka ka bën protesta, po jo, mund të bëjë. Ka qenë organizimi i fortë i policisë sot. Po tash po, kjo punë është nesër pas nesër. Ne gjithë ata njerëz që kanë marrë pjesë. Po vazhdo me ofendimin, u bën që ofendimi është për policë. Çfarë ofendon? Ofendimi po duhet se i kaloj lejuve Vučićit. Ofendimi se te polisë këy. Edhe te pushteti, jo. Jo, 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 instrumentalizimi policisë, është instrumentalizimi policisë. Ti mendon që demokracia me një zonë vendoset me policinë? Jo, jo. Demokracia ka qenë organizuar me policinë. Demokracia o luks i shtetit. Demokracia o luks i shtetit. Shteti është apo ka edhe pato, a? Unë bën edhe pato. Për çfarë bazë ka fituar Kosova shtetësin? Me çfarë kriterësh? Me çfarë sandale? Me bazën interesit geostrategjik të perëndimit të Amerikës se për humanitet, që kishin internuar në Rond ku janë vrarë 900.000 vet. Po atje s'kan internuar. Ka shumë shumë balaj zoti Spahiu. Zoti Spahiu, se me klasuar Rondën me Kosovën zemrën e Evropës është shumë banale. Po se na se kemi ne shumë banale. E pas janë për gjenocidin edhe me situatë. Shiko. Kosova është sot kom shtet, fol të drejtave të njerëzit, kodës e OKB-ve për të drejtat e njerëzit, kapitullit 7 të kodës e OKB-s që është e drejta humanitare. Ja... Bomi fair edhe korrekt me alatet tonë e mos i poshnojmë në studio televizive. Edhe fal vizionit të Ibrahim Rugovës e Xhafer Devës, atje që ka pranuar për këto. Ne Ibrahim Rugova një demokrat me bindje me një nazi fashist. Pi bon bashk. Na le, po. Po më do të keni kontaminum historinë. Narrative historike. E kum vetun e kum qen bashkëpunëtori ti i ngushtë. Njoni prej tyne. Okej, të mos shkojmë tani shumë në histori, ta marrim ta kontekstualizojmë debatin, edhe atë duke vendosur lidhje të drejtë për të Izmir Zeçirin, kryetarin e ri të zgjedhur të Zubin Potokut. Zotin Zeçiri e njeh, besoj zoti Spahiu, e mu regjia besoj ma vendos në ekran eventualisht nëse kemi në lidhje të drejtë për drejtë, e pas kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Izmir, mirëmbrëma dhe faleminderit shumë që je direkt me neve në Politiko. Mirëmbrëma, më vjen keq që nuk mujta me marr pjesë atje drejt për drejtë studio, po me që edhe kjo do të ketë efekte më vetë. Po, shumë mirë që teknologjia është zhvilluar dhe e kemi mundësin që ta bëjmë lidhën e drejtë për drejtë. Ndonë se, po shpresoj të mos kemi probleme nga regjia, më bëjnë me dje, ja, ndoli me njerë problemi i parë. Sa thash teknologjia edhe shumë mirë që... Nuk funksionon qabër interneti? Në lotë, thë se në bërë që e pushia, thë se në përë. Adhe në mitë provo regjia edhe njëherë eventualisht? Nëse mund... Po dhe fakti që... Nëse mund të bërë? Jo, pavarësisht... Se kjo të regon diska kjo puna internetit? Jo, pavarësisht... Ne kemi një kryetarë zgjedhur të komunës. Pavarësisht kuës, është vënd tash, me gjate, do të ishte krejt ndryshe si kur kryetari komunës të ishte në komunën e Leposavicit. Në Zubin Potok. Zubin Potok, më falni. Zubin Potok. Po sa është Zubin Potok? Po flet nga shtëpia apo nga një vend tjetër? Po nuk është, sepse nuk është betuar ende. Mirë, dakord. Nuk ka si. Po tani duhet të betohet pastaj. Nuk e di kush ka qenë panel, nëse ka qenë faturën, nuk jam i sigurt, dërimi sigurisht, ku ministri i pushtetit lokal, zoti Krasniqi, ka thonë që asambleja do t'i kryjë punimet e veta në Zubin Potok. Ndërso, une që tu ku ju këmë thonë, jo në qabër, që më në ledhje. Qabër është dhe Zubin Potokut? E qabër është një fshat i vogël, madje, shumë i vogël. Jo, së shumë i vogël, a? Shumë i vogël, jo. Oshë fshat i vogël, ne, ka asu me fshat në të Kosovës që dinë me posë, ka asu me laushë, ka 20.000 banorë, zotë i Spahiu. Po, shumë i vogël, ka asu me laushë, ka 20.000 banorë, zotë i Zubin Potok, po, zotë i Spahiu, që jo fshat i malë? Mi dhe fshat i majman Zubin Potok. Po, sa vota i fitoj kryetari në Zubin Potok? Po, qësë sa i ka fitu? Jo, jo, të lutem, sa vota? Nuk o fshat i vogën për mosat me pozharonin, me laushën. Shiko, tash, me të mu të reqë prej... Po, s'ka morë shumica shqiptarve i qëtë me dalë në zgjedhje. Institucioni i Republikës Kosovës, e cila, është projekt global, madje edhe Amerikës që shpothu ti, e mu të reqë ti prej institucionit në qëndrën komunale, në një katunë, në një mes ku janë shumica
absolute ose shumicat shqiptare. 100% për shqiptare. Me i shqiptare etnik. A nuk o segregimi i shumicës serbe në këtë rast, zoti Spahiu? Po, po, nuk është në regull. Unë po pajtohu me plëtsisht me këto që kjo është një, nuk, kjo është vetëm një veprim që i trimnon ekstremistët sërbë. Asa e përket demokracisë, njerë duhet me vendosë shtetin e pastaj demokracinë. Po shtetin e kemi bëndel për 2008-ës. Po duhet me konë, rendi simbolik duhet me konë i vendosën në gjithë teritorin e Kosovës. Nuk unë vërë me thonë se një policinë e Kosovës që tash me igra për Mitrovicë, me igra kërët 100 orë, edhe kërëm nalë policia me thonë, në fakt, unë e ty nuk një si policinë. Ti jetë shmitaj i gjallë i narratives ku... Edhe ti nështa, edhe unë edhe shumë të tje, këmë dhonë që e flamur i Republikës duhet tjetë në gjdo institucion të shtetit. Po. Njerës e pushteteve të kalume që është e vërtejta përnë, mas shumë ti nga vetë vendurës që nga kanë talë. Kanë thonë kjo flamur për shqiri hotelit, ose kanë thonë kjo laralara. Dhe e kanë fut në sholet e veceve njerit afer të zotit Kurti. E kanë fotografin këtu. Plutëm edhe e kanë kallë në Gjilan, e në disa mese, ndërka që sot mburën me të njëtin flamur që është 200 metra për jurës. Ajo përparim pozitiv. Më falë, pozitiv. Edhe ti madje jenë mburë 200 metrë në teritor kushtetus. Të Republikës Kosovës jenë mburë që u vendosë mas 24 jetë me flamur i Kosovës. Ne, se mas 2008-ës, nuk se e huqa për 5-6 vjetë, për 10 vjetë. Okay? Prandaj, kujdes maturi, kujdes se shteti nuk është kazino. Jo, nuk është. Me lujtë lotari. Jo, jo. Se kush është duke shteti, jo, pa, si shpajto. Zoti Spahiu, zoti Sadiku, shteti, ose o shtet, ose nuk o hiq. Nuk o pak ma pak shtet, ma shumë shtet. Se s'ka, s'mun me pos. Je aty i praneshëm në objektin shtetënor, ose nuk je. Je në komun, ose nuk je. Këto filma, në për kafehane, në për oda, në për atë livadhin folklorik, kushtimisht për quj, që historiografisë qëru me keq, është let me boksi filma, por me rujtë shtetin, dinjitetin, integritetin, Regjia provohë edhe njerë të vendosësht në lidhja, a janë filma edhe a është një loj lotarie, kështë varë përbohet me shtetin, me institucion, me gjithë këtë punë, lirem si shpo konstaton në matoshit të hapin debatin pa. Pikë kështë të kundrë të mendoj. Dhe të është lotarimës me provu ti me realizu të drejtën tonë e kushtetuse. Po ju ka thonë Fatmir Lima nuk përvohër shteti o djemë. Edhe Fatmir Lima e fete ka bo. Dhe ju ka thonë që të veqe citova, sa është ku gjo. Po mirë ke bo e ti e gjo e ta ti, veqe citove e more si shemull të mirë qenë. Jo, jo, jo. Nuk mojët. Ty të ka thonë. Po, e me quan të.